Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahun efendim, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Të dashur vëllezër të nderuar motra, në prizmën e haditheve të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem motivuese dhe inkurajuese për të pas ambicie të larta dhe aspirata të larta, vazhdojmë me hadithin e 13 me radh, të cilin hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre nga Aisha radiallahu anha, e cila thot: Kala Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, ahabbu al-amali ila Allahi ta'ala adwamuha wa in qal. Kala wa kanat Aishatu idha amilat al-amala lazimathu. Thot Aisha radiallahu anha, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thon, veprat më të dashura të Allahu janë ato të vazhdueshmet edhe nëse janë pak. Së është më nësi sa është e madhe vepra nëse është e vazhdueshme, se të ne thonë popli, pika pika mbushet pusi. Dhe thot Aisha radiallahu anha, kur e bënti një vepër, i përmbahej asaj. Tham këtë hadith, ka sëmëton Buhariu dhe Muslimi, pra hadithi është i sakt dhe nuk ka dyshim në vërtetësinë e tij. Çka na mëson ky hadith? Na mëson që rruga drejt qëllimit është e gjatë. Andaj duhet kontinuitet, duhet vazhdimësi. Nuk bëhen punë në mënyrë ofanzive, në mënyrë të vrollshme, hove hove që themi na këtu në Shkup. Jo, duhet pas plan, duhet pas qëllim, duhet pas etapa, duhet pas vlerësim të realizimit. Pastaj do thot dhe kritik dhe do më thonë korrigjim të asaj që e kemi bërë nëse është gabim dhe lavde pra që kemi bërë të sakt. Andaj ky hadith është për të na tregu se punët e mira kërkojnë kontinuitet, vazhdimësi. Dhe se pa vazhdimësi nuk arrihet qëllimi. Të ruajmë veprat tona që i bëjmë dhe të mos i prishim ato. Jo e nis, është një fjalë gjithashtu që përdorin te na në Shkup, kaq e fuk, kaq e hudh. Kafsho, jo. Merre, kryje, përfundoje, pastaj tjetër, pastaj tjetër. Andaj të ruajmë punë që i kemi nis duke i përfundu ato dhe t'i dorëzojmë tek të tjerët, apo tek brezi tjetër, apo tek pala tjetër, të plota, të përsosura, të kryera. E dyta, të mos habitemi në procesin realizimit. E të punojmë një vjetë e 2, e 5, e 10, edhe në fund nalemi duke me ndu se bëm qka bëm kjo është, jo, nuk kemi bëm. Jeta vazhdojnë, deri sa imi gjatë në duhet të veprim. Mos ndërprerja e projekteve ose aksioneve, i ngjan garës së lepurit me breshkën. Normalisht dallimi është jashtëzakonisht i madh në shpejtësi mes lepurit dhe breshkës. E përdesa lepuri vraponte dhe pushonte ndërpreste aksionin, breshka nuk ndale duke ecë. Kush arriti i pari në qëllim breshka? Që kështu është, kjo është porosia që ne kjo hadith. Dhe nëse na do të ndalemi her pas here nga procesi i realizimit të qëllimeve tona, si pas planit dhe etapave, kjo të rëgën se ne imi karaktere të dopta, kemi problem, duhet mësohemi që pun që i nisin të vazhdojmë, të mos i ndërpresim. Kjo hadith këtë të rëgën, vepat ma dashua të Allahu, janë ato të vazhdueshmet. Së është më rëndësi sa është, çdo ditë nga dy rekate namaz, është më e dashur te Allahu se një ditë i fal 100 edhe pastaj tan vitin s'fal hiç. Se të 365 ditë ose net nga dy rekate janë 700 e kusur rekate. E ti 700 rekate s'mund të bëhet për një natë. Andaj dy rekate për çdo natë sjellin 700 e kusur rekate. Edhe kjo është ajo që kërkon Islami, që në gjitha punët e mira, edhe në shkollimi, për shembull, edhe shkolla fillore, klasa e parë, klasa e dytë, e tretë, e katërta, e teta, e nonta, viti i parë, i dytë, i tretë, fakulteti i parë, i dytë, i tretë, i katërt, i pestë, i gjashtë, marrësisht për fakultetin, magistratura, doktoratura, e thot vazhdimsi. Bosh akademik. Nëse ja nis shkollën fillore, elen gjysëm, bosh analfabet. E nis fillore të mesme, elen gjysëm, bosh asgjë. E fakultetin elen bosh dështak, e kështu me radhë. Andë këtë punë, kur ti nisish, do thot mundohu të arrish deri tek qëllimi. Qëllimi final në jetë është fitim kënaqësinë Allahut. Pastaj vjen xheneti, firdosi e të poshtë, pastaj do thotë të gjitha proceset e jetës mundohu ti arrish në fund dhe të dëshmohesh me sukseset e punëve tuaja. Hadithi i madh, hadithi 13 me radhë, në mes në 40 haditheve motivuese, inkurajuese që flasin për ngritjen e ambicieve
dhe aspiratave tonë jetë tonë, kështu du me qenë vazhdimisht besimtari, zë shpleft, o selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.